punëtorët e vreshtit. Mateo 20, margjet 1-16. Jezusi tha, Mbretëria e qiejve, i ngjan, pra, një zot shtëpia, që doli herët në mëngjes për të pajtuar me mëditje punëtor vreshtin e vet. Zoti i vreshtit doli herët në mëngjes për të kërkuar njerëz për të punuar në vresht. Ai u premtoi punëtorëve të tij një denar në ditë dhe i çoi në vresht. Pas pak, ai doli rreth orës së tretë dhe pa të tjerë që rrinin në shesh, të pa punë. Kështu, ai u tha atyre, Shkoni edhe ju dhe punoni në vresht. Unë do t'ju jap paratë tuaja të merituara. Kështu, edhe ata shkuan në vresht. Zoti i vreshtit doli përsëri rreth orës së 6 dhe orës së 9. Foli me punëtorët e tjerë dhe i çoi në vresht. Kur ai doli përsëri rreth orës së 11, kishte njerëz që qëndronin ende atje. Kështu, ai u tha atyre, Pse po rini këtu gjithë ditën? Ata ju përgjigjen atij, sepse askush nuk ka marrë me mëditje. I tha i Zoti, Shkoni edhe ju të gjithë në vresht. Unë do t'ju jap paratë tuaja të merituara. Por kur erdhi mbrëmja, i Zoti i vreshtit thirri kujdestarin dhe i tha, Thirr punëtorët dhe jepë mëditjen e tyre, duke filluar nga të fundit dhe deri dhe të parët. Dhe kur erdhen ata të orës së 11, morën nga një denar secili. Pastaj, ata që erdhen të parët, menduan se do të merrin më shumë se ata. Por kujdestari morën nga një denar. Duke e marrë paratë, murmurisnin kundër Zotit të vreshtit duke thënë, Këta të fundit punuan vetëm një orë, por ti i trajtove njësoj si ne, që hoqëm barën dhe vapën e ditës. Por Zoti, duke u përgjigjur atyre, i tha njëri prej tyre, Mik, po të ha hakun? A nuk më premtove një denar? Merr atë që është e jotja dhe shko. Por unë dua që t'i jap këtij të fundit aq sa dhe ty. A nuk më lejohet të bëj ç'të dua me gjën time? Apo syri yt është i lig, sepse unë jam i mirë. Kështu, të fundit do të jenë të parët, dhe të parët të fundit, sepse shumë janë thirrur, por pak janë të zgjedhur.